Ndiqni shënimin nga plava e cili flet për ishën kombinatin e drurit, tani ndërmarja Alpet, e cila merret me përpunimin dhe eksportimin e drurit. Për të parë me nga afer punën dhe aktivitetin e ish kombinatit të drurit në plav, i privatizuar në qëshor në vitit 2005, bisedu me njerin nga drejtuosit e kësaj ndërmarje, e cila tashme njëhet me emrin Alpet. Kështu kjo ndërmarje ku janë të punësuar 56 qytetarë të komunës së plavës paraqet një faktor të rëndësishëm për ekzistencën e këtij numri të qytetarëve si dhe për familjet e tyre. Për aktivitetet e kësaj ndërmarje pas privatizimit, antari bordi drejtues Miftar Balidemaj u shpreh kështu. E kjo është një qysh, do me thonë, është privatizua ish kombinati i drunit bor i plavës, që do të thotë ne kemi ple dhe që nga 1.6.2005 me shqitjet lirë, do me thonë bast konkursit, ku në bast kontratës për në qitë bjerë, se oje i kemë pranua 56 punëtorë. Me gjitha ta, etati, du me thoni, i pyjeve në komunën e plavës është dikun 44.000 meter kub, dhe në bas të ti etatit është pranua numri 46 i punëtorve. Me gjitha ta, në qëtë nga viti 2005 deri me sot nuk kemë pas sukses me gjithë mirë kuptim nga organet kompetentit me e marë etatin e plot të koncesioneve. Në vazhdojnë e asaj, këtë vit janë nënshkrua kontratat me ish dërmorët, cilat janë privatizua, ish dërmorët shosnjore, cilat janë privatizua, na si shosni e kemë nënshkrua kontratën për pasë në vjetë me një sasi prej dikun ka 16.000 meter kub për vit. Me privatizimin që është bërë në kontratën shitblerëse, kjo firmë private kishte fituar të drejtën në disa koncesione, se cili është problemi me këtë na tregoi bashkëbiseduesi ynë. Në shkrimin e kontratës, si e ka dhe më parë, është ka qenë e para pa me etati i plot, prej 44.000 meter kub, me që tha ta, nuk është në nënshkrua ajo se janë paracit disa mini firma të quajmë apo në gjuhën e popullit gatera, cilët punësojnë një apo asni punëtor dhe e kanë dalë në njërë proporcionale edhe një sasit konsiderueshme të koncesioneve u kanë dhënë edhe këtyne mini supermarketeve. A keni menduar të bënin ndonjë ankesë në lidhje me këtë të organet kompetente? Po na jem ankua ose kem bisedua më thjesht, kem bisedua me të gjitha instancat, me që ata nuk kem gjetë ndonjë gjumë të përbashkë për ta, se kanë logarit që sasia, do me thonë, për diku 16.000, 15.800 meter kub, cila në është lejua ne, në këtë 15 vjeqarën e ardhshëm, është sasi e mjaftueshme për punën cilën e kryejmë ne. Ndërsa për investimet që janë bërë prej se është privatizuar, ai thotë se janë investuar mjaft mjete për përmirësimin e punës këtu. Që nga viti, do me thonë, 2005 deri me sot, na si përmarën në përmirësimin e strukturës dhe kushteve të punës i kemi investuar dikun rrëth 900.000 euro. Në pyetin se sa është i kënaqur me rezultatet e arritura, a i tha se nuk mund të thuhet se janë të kënaqur, sepse po të thoshte ashtu, atëherë puna atyre do të kishtë mbaruar dhe kjo nuk është nivelit që ata e kërkojnë. Kurse në anën tjetër, punëtorët në tregojnë se sa janë ata të kënaqur. Që sa punoni këtu në këtë ndërmarje? Në këtë ndërmarje këmë filluar me një maj. A jeni të kënaqur me kushtet e punës të? Pa, në fillimin kemë shkuar për klienti, tash momentalisht gjithë shka ka njësë më përmirësua, do më thonë, faktikisht jemi në regullë, pa dhe të knasëm. Në këndë dërmarë dhe punoj që për një muajnë maj, për klienti,
Prin kuadrim? Sa e një iknasur me kushtet e punës? Kushtet e punës fillim kanë qenë jo bashkë në regull të arsion këto mund tjem të knaqen. A është e vështirë puna që bëni? Puna që e bëni nuk është e vështirë, pak e rrezikshme në brend, jam i knaqen. Ku që ndronë rreziku i kësaj punë? Rreziku i kësaj punë që ndronë dalja sharës për e cilindrit në altë. Prodhimet e veta kjo ndërmarje i plason edhe jashtë malit të zi. Prodhimet tona kryesisht janë për eksport, qendrat kryesore të eksportit janë Shqipnia, Kosova dhe një pjesë në Serbi. Aktivitetet e SHPK Alpet janë për punimi i drurit dhe përgatitja për finalizim, ndërsa për planet që i kanë në Alpe, Balidema i thotë. Planet tona tani për tani, prioritetet është fillimi i punës, i prodhime finale, që do të thotë na, si në përmarje kemi pregadit, të është të që ujtë unë përgojnë e finaleve, është i bërë një investim, o bërë remont i të gjithave makinave dhe i të gjitha, do të thotë, makinat cilat janë për prodhimin final, janë të pregadituna, por për mungesën e mjeteve qarkulluese, nuk ke mundësi për momentin të fillojmë, që do të thotë, besojmë si së shpetit, do të vijmë dhe i të mjetët qarkulluese dhe fillojmë me prodhimet finale.